Kërë, që fa përndodh me situatën e virozave, ndoqim dhe kronikën ku, le themi, fëmijët janë ata në Korçë, por besoj edhe në gjithë Shqipërinë që kanë një numër të madh vizitash, por edhe me COVID-19. Është më së vërteti është një situatë epidemiologjike për sa i përket një miksimi të qarkullimit të virozave respiratore. Kemi një qarkullim të virozave respiratore të sipërme dhe të poshtme bashkëqarkullim të COVID-it edhe të gripit. Po duhet të theksojmë që për më shumë se sa 8-9 ditë apo 10 ditë kemi një mbizotërim të qarkullimit të gripit në vend. Duke prekur, siç e kemi thënë dhe shpesh herë, të gjitha grup moshat, nga mosha fëminore nga 0-14 edhe deri në 18 vjeç, po ashtu edhe grup moshat me risk apo me imunitet të kompromentuar. Nuk duhet të neglizhojmë faktin që bashkëqarkullimi sjell dhe një ngarkesë edhe të përgjigjes për shërbim shëndetësor, por edhe të kërkesës nga popullata. Dhe ndërkohë ju e reflektuat me kronikat tuaja që kemi një fluks të shtuar qoftë për moshën pediatrike, por edhe për moshën adulte për sa i përket infeksioneve respiratore të sipërme dhe të poshtme. Duhet theksoj që është le të themin në alarm, jo, situatë për të vënë alarm, jo. Është një situatë e pritshme për sezonin. Kemi një intensitet mesatar. Pra joni jo të lartë, as tek i lartë nuk është. Jo, nuk është i lartë, për vetë faktin që kemi një fluks infeksioneve respiratore që varion nga java në javë, nga 11 në 13.000 raste, sigurisht janari dhe dy javët e para të shkurtit edhe sipas projeksioneve të ekspertëve të epidemiologjisë, gjykohet që janë javët me tendencën dhe prirjen më të lartë për hasjen e infeksioneve respiratore. Situata po monitorohet në mbështetur në disa sisteme të survejancës, që Instituti i Shëndetit Publik në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë po përvion monitorimin me anë planit veprimit për monitorimin vjeshtëdimër të situatës infeksioneve respiratore, është sistemi alert që monitoron sindromat mbi numrin dhe hasjen që na vën alert në drejtim të pragut epidemik, kemi survejancën e gripit dhe të Covidit, kemi diagnozën e dyfish që bën laboratori i Institutit të Shëndetit Publik në mënyrë paralele për mostrat që vinë për teknologjinë molekulare apo për diagnozën molekulare, kemi survejancat Sentinel për sëmundjen e ngjashme me gripin dhe për sindromën e detresit respirator të rënd ose sindromën e rënd respiratori që është për rastet në reanimacion. Pra, një kompleksitet informacioni që agregohen të dhënat dhe analizohen për të dhënë rezultatet e çdo dite që ne menaxhojmë situatën në drejtim të situatës epidemiologjike. Dukuresh, duke ndalur tek viroza, cilat janë simptomat kryesore që karakterizon ky grip stinor që është këtë vit, për çfarë ka ndryshe? Përveç gjërave të zakonshme, temperatura, infeksionet respiratore janë pak a shumë njësoj. Tashmë janë të konsoliduar edhe në konceptin edhe të popullatës, po edhe tonin njëkohësisht. Infeksionet respiratore shoqërohen me një temperaturë, mund të kemi ose jo temperaturë. Pra nuk është domosdoshmërisht. Jo, domosdoshmërisht, se shpesh mund kalojmë edhe në pneumonia apo bronkopneumoni, infeksione pulmonare sekondare, të cilat e rëndojnë situatën edhe pa prezencën e temperaturës. Por mos harojmë që gripi ka temperaturën e lartë, ashtu si kundër dhe COVID dhe më hershëm, pavarësisht që jemi stabilizuar dhe njohur më shumë tashmë me situatën e COVID-it, krahasuar me gripin. Por mos harojmë që çdo formë rënd e gripit COVID-it me rjetën. E ndërkohë nuk duhet neglizhuar asnjë shenjë. Sikundër po thonim që mund kemi një rruf stinore e ngjashme me çdo virus tjetër, mund kemi një kollitje, koll pas sekrecione ose e shoqëruar me sekrecione, dhimbje koke, dhimbje muskujsh, dhimbje artikulare, djersitje profuze, të cilat hera herës alternohen gjatë ditës duke u predominuar herë njëra herë tjetra. Në përgjithësi, simptomatologjikisht gripi trajtohet në mënyrë simptomatike. Pra, i shkojmë nga pas shenjave. Po, kemi shenjat, ato ndjekim. I japim ulës temperaturë, nëse kemi temperaturë. Zbutës të kollës, nëse kemi kollë. Në sekreciona, çajrat. Po, sigurisht edhe çajrat, janë një element shumë i rëndësishëm, një diete të mirë ushqimore dhe i bashkuar apo i miksuar edhe me përdorimin e çajrave bimorqë, në të cilët edhe ne shquhemi edhe si vend. Por ndërkohë, duhet të themi që asnjë shenjë klinike nuk duhet neglizhohet nëse kalohet mbi 48 orë apo deri në 72 orë. Pa këtu është alarmi që duhet ngrihet alarmi. Sepse ne në përgjithësi jemi mësuar që brenda 4-5 ditëve maksimumi 7 ditë do kalojë. Është shpreh apo hasë do kalojë. Do bëjë vetëm do kalojë. Në grup e risku me imunitet të kompromentuar, ku futen të smurët me smundje kronike, zemre, të vazave të gjakut, me smundje tumorale, me smundje pulmonare, apo edhe me smundje obstruktive kronike pulmonare, që i kanë në mënyrë kronike këto shqetësime, sigurisht janë kategoria që nuk duhet të neglizhojnë asnjë shenjë.
Po edhe të smurët obez, ose ajo grup moshe e cila vuan nga obeziteti. Gratë shtatë zëna, një grup tjetër risku, fëmijët e vegjël. Janë grupe që nuk duhet të neglizhojnë shenjat klinike dhe për më tepër, këshillimi me mjekun e familjes apo mjekun pediatër është tepër e rëndësishme që të ndiqet në momentet kur situata nuk menaxhohet brenda 2-3 ditëve të para. Aktualisht situata e gripit apo infeksioneve respiratore, po duke përfshirë dhe COVID-in brenda këtyre infeksioneve, pra, ka... duke thesh, COVID tashu është përfshirë, pra nuk është më si më parë që është një gjë më vete, tashmë është pjesë e së madhe të gjithë virozeve. Absolutisht e drejtë. Okay. Është pjesë e monitorimit epidemiologjik, pjesë e hasjes në mënyrë normale gjatë gjithë vitit, ndryshe nga gripi, po, që është një smundje respiratore sezonale, COVID-i është një smundje respiratore gjatë gjithë vitit. Pra, edhe kush është interesuar apo dëshiron të vaksinohet kundrejt vaksinës ndaj COVID-19, sigurisht është i lutur në çdo periudhë të vitit. Ndërkohë për gripin, është smundje sezonale dhe vaksinimi rekomandohet në mënyrë sezonale.